Njëftuan disa minuta shi që qyteti i Gramshit të marrë këtë pamje. Rrugët u përmbytën të gjitha. Kanalizimet e ujrave të zeza u përmbytën. Lyria e qytetit u bllokua e gjitha të enten, ndërsa zjarr fiksi dolën në teren për të vënë situatën në kontroll. Ujrat e rrëmbyeshme kanë mbushur edhe ambientet e brendshme të komisariatit të policisë atje. Problematika kishte edhe në nënkalimin e fushmëminesit. Kanalet e shkarkimit të ujrave u bllokuan dhe përpasoj u rrit niveli i ujit, duke penguar lëvizjen e automjeteve të vogla. Ky është rasti i përsëritur, ndërsa një banor vendas ka punuar për largimin e mbetjeve në zgarat për të larguar ujin. Luhatjet e motit pritet të karakterizojnë këtë javë, dhe rreshtjet e shiut pritet të përfshijnë edhe jugun e juglindjen.